A zemin e solën e shtëpi me arkivon, ndërsa unë u struka pran ti gjithë natën dhe e vajtoja bashkë me fëmijët. Të nesërmen, para se të varosnim, u thash dy fëmijëve, ju të dy duhet të mbani mend babain vetëm të gjallë, por unë duhet të hap arkivolin dhe të shoh, për herë të fundit, më jep një leje. Po, mami, ishte përgjigje e dyve, që dolën nga dera për të më lënë vetëm me azemin. Kur ngrita kapakun e arkivolit, ju afrova tim shoqi, i putha ballin, i mora dorën, e kishte qarë nga plagët. Ja shtrëngova pa i folu, deri sa më kapi një ngërç krahërori. Me i dorë mbaja dorën e ti, me dorën tjetër shtrëngoja foshnjë në barkë, që më dukej sikur në atë qas do dilte. Kështu më lanë ndjenja. Patmira, nuk do të flasë për vrasësit e azemit. Do gjendet një ditë, do gjenden ata. Ata njerës që e kanë qarë, do ja gjejnë vrasit, ata janë shumë. Nuk e dija që azemi kishte aq shumë, por unë nuk dua as të flasë për këtë, as të di kush janë vrasit. Për mua azemi nuk ka vdekur. Shkoj në studion e ti dhe shfletoj librat që mbante gjithmonë pran krevatit, shkoj në dhomën e gjumit, i mbaje rrobave gjvishte dhe rrije pres, mos hape dera dhe hyn ai, se ai nuk ka vdekur, psheretina jo, gati si kur ta besonte që kjo është e vërtet. Po, çfarë kishte ndodhur, dhe si kishin rrjedhur ngjarjet? Një ditë, para çastit fatal, Azemi kishte shkuar në shtëpi, vërtitej i shqetësuar dhe gati nuk fliste me askënd. E pyeta çfarë kishte, por nuk më dha përgjigje. Hëngri shpejt dhe u bë gati për të fjetur qyshnorën 20:00. Befas dëgjoj nga dhoma tjetër të fliste në telefon, po jepte intervist në radio në kontakt. Hapa radio, dëgjova që Azemi kishte një zë çuditërisht të qetë. Më janë ngulitur mendje fjalët e tij. Deklarata e Lisbonës ishte e poshtër, të mos e lëm atë kriminal të zbresë në rinas. E kishte fjalën për nanon. Kur mbaroi e pyeta, pasi nuk dija gjë për deklaratën e kryeministrit. Azemi ishte shumë i mërzitur për gjithë që kishte thënë nano për një agjenci të huaj. Kosova ishte ajo që faraj kishte më shumë për zemër. Dëgjonte çdo ditë lajmet dhe sa po në televizor të regohi ndonjë vrasje apo mizori serbe, ai edhe qante. Mos më dalë që shpirti pashkuar në Kosovë, thoshte, por nuk shkoj do të kur. Për 3 muaj, deri 4 ditë para vrasjes, ne kishim bajtu në shtëpi një familje kosovare për i 13 vetësh. Qëndrua në shtëpin tonë, si në shtëpin e tyre, dhe unë donë se rënduar nga barku, sepse isha shtatzan, ju shërbeva si njërës vetëmi. Kjo kënajte shumë Azemi. Të nesërmen më 12 shtator, a i doli herët nga shtëpia. Unë e përcolla të shkallët, kur a i tha se do të nisej për një miting në fjerë. U kthye nga ora 18, por kur telefonoi nga zyra, unë atë ditë nuk ndihesha mirë. Fëmija jepte shkelma në barkë dhe ju luta të dilnim bashkë me dy fëmijët të pinim një kafe në zyrë. Ma dërgoj shoferin dhe zbriti nga zyra për të pirë një kafe dhe limonat në një lokal për balë për dësë. Atë ditë kisha veshur për herë parë një fustan të bardhë me pika bojkjeli. Kur Azemi po zbriste shkallët e BD-s duke folur me celular, mu duk çuditërisht shumë i bukur. Po, më zhdukur atë ditë më i bukur se kurrë. Pasi ndonjë pak me familjen, ajdari pa orën. Ishte 20-10 minuta e të shtunës, 12 shtator, për tja foj fëmijët, puthi gruan me gjithë rëmuzet e shokve në kate, që duke e gëncmuar i thoshën se gruaja nuk puthet në sytë tjerëve. Po shkoj në PD të pyesh doktorin çfar programi kemi për nesër. Do shoh edhe lajmet e shjakut për mitingun e fierit dhe do vi në shtëpi, se jam i lodhur. Këto që janë fjalët e fundit të Azem Hajdarit me gruan e tij, Fatmirën. Mandej Fatmira dhe fëmijët u nisën për shtëpi, për të pritur atë që nuk erdhi kurrë më. Po çfarë kujton tjetër bashkëshortja Azemit? Ajo ishte në shtëpi dhe shkoi me nxitim të ngrinte telefonin që po binte. Azemit i kanë bërë atentat. Dëgjoi si në përtim frazën që i druhej aq shumë kohët e fundit. Dhe pa mbillu receptorin nga vinte ende zëri që fliste, hapi radio në kontakt. Azem Hajdari ndroi jetë në spitalin ushtarak. Ishte ky lajmi që sa po transmetoi radio, një ulirim e tmerrshme trembi shtëpinë, ndërsa gruaja pa ndjenja ulshua në krevatet e dhomës së fëmijëve. Kur erdhan vetë dhe shkova të shoh djalin dhe vajzën, kuptova se duhet bëhesh e fortë, ndryshe mund të humbisi edhe djalin. Kiri ndërkaq kishte thyer gjithë që kishte kapur syri dhe unë futa në dhomë, a i binte me grushte xhamave dritareve. Ndërse e pasha ashtu të larë në gjak, gëltita dhimbjen time, bajta lotët dhe arrëmbeva djalin nga duart, atyre katër burrave që e kishin shtrëguar për të mos e lënë të thyen dhe më. Biri thash, gënjejnë të gjithë, babi zgjall. Për gati 10 minuta, më me birë, vetëm përsërisnim si në jerë, babi zgjall.
Pas i kaluan pak qaste dhe dy erdhëm në vete, Kiri ju shtrënguan fort tëmës në kraharor, pas taj nisi të përkëdhel të barkun, erdi dhe Rudina 11 vjeçare, edhe tre u shkri në përqafim dhe vaj. Në gjithë ditë të tjerë dhe në pas, Fatmira u kujton se fmit nuk e lanën për as një qast vetëm. Ata i mbanin tër kohës syt nga barku i sëmës, prej ku hidhë të shkelma pa pushim. Një fmi 7 muajsh që e ndjente se diçka nuk shkonte në shtëpin, ku ai do të vinte në jetë pas 2 muajsh. Në bashkëbisedimin e Rudina Gjungës me Fatmira Hajdarin, publikuar në dritare.net, mësojmë se çfarë ndodhi ditë në varrimit, dëgjojeni. E si jelë ndërmund si në përmjergull atë rëmuj në 14 shtatorit, ishte e hënë dhe pas omazheve në shesh do nisheshim për në Vareza, hyra në makinë me vajzën, dërsa djali më shtoj nga duart se do në të të rinë të afrë arkivolit, befas pash se makina po drejtohej nga bulevardi, pyeta shoferit, i cili më spjegoi se do bëni një ndales para kryeministrisë. Aty filluan të shtonat, shtrëngova Rudinën që dridhej nga tmerri, dërsa unë përsërisja s'është gjë, jo. Për një qast makina më ndaloi para presidencës, aty doja të zbrisja për të marrë djalin, kur pash që gjithçka ishte mbuluar në tym. Për vete nuk kisha frikë, se unë nuk ndjeja më asgjë, por kisha vetë merakun e djalit. Shoferin futin makinë me zor, por unë kundërshtoja derisa më sollën djalin. Pastaj u nisëm për në Vareza. Më thanë se kishin qelluar nga kryeministria kur njerëzit ndaluan me arkivol para ndërtesës. Ata fyen të vdekurit, nuk duhej ta bënin. Megjithatë unë nuk di tamam ç'ndodhi. Atë moment isha kthyer në një dru, as ndjeja as mendoja gjë. Në varrim ishin shumë njerëz, aq shumë sa se kuptova mirë ku po varrosej dhe të nesërme nuk e gjeja dot varrin. Ishin njerëzit tanë dhe të gjithë të PD-s. Ishte edhe doktori me bashkëshorte, të cilët më pas nuk patën mundësi të vinin në drekën që ushtruan në Hotel Arbana. Edhe tjerë munguan në drekë, se ashtu rrodhën ngjarjet, dërsa Tiranën e pushtoi frika. Vetëm një peng ka gruaja e Azemit. I shikon këta njerëz në fotografi, thot ajo, në mur pranë fotografisë ku familja Hajdari ka dalë me Ibrahim Rugovën, është edhe një foto ku Hajdari ka dalë pranë Berishës, Pashkos, Imamit, Zogaj. Këta njerëz që tani janë në pushtet, nuk gjetën dot mënyrën të vinin për të mungushulluar. I kishte miq të gjithë. Kanë grën drekat që kam gatuar unë, kur vinin takonin Azemin. Nuk erdhi askush prej tyre, veç Luan Hajdaragës, që erdhi të mpyeste nëse doja të lindja jashtë. Asnjë tjetër nga pushtetarët e sotshëm, miqtë e djeshëm, se gjeti me vend të ngushëllon të fëmijët pa baba, të njeriu që thonë televizor se pas kanë pasur mik. Shteti i paralajmruar për vdekjen e Azemit, jo vetëm nuk mori asnjëherë mas për ta mbrojtur. Përkundrazi, e bëri gati për të vdekur, e çarmatosi për t'ia lënë në duar të parapërgatitur vrasëve, pasi i hoqi armën dhe rojet e tij, që i shpalli persona në kërkim. E martuar në moshën 16 vjeçare me Azem Hajdarin, ajo ka kaluar gati 17 vjet bashkëshortore. Ja pra, kjo ishte vrasje veshur nga misteret. Faleminderit.